Ju përshëndes të nderuar teleshikues, mirë se vini në Ekoskaner, emisioni i cili përmes hulumtimeve synon të nxjerrë në pahë shkeljet, mosbatimin e ligjit dhe abuzimin e pushtetit. Ditën e sotme do të ndalemi tek planet e qeverisë për të diversifikuar burimet e prodhimit të energjisë përmes ndërtimit të impianteve eolike. Të dhënat e grumbulluara nga emisioni tregojnë se investitorët kanë shenjestruar pikërisht zonat e mbrojtura për zhvillimin e këtyre projekteve dhe pikërisht nga dishullin e Karaburunit. Unë sot në studio jam me zonjën Ermelinda Mahmuta, ajo është nga qendra mjedisore Eden. Faleminderit që jeni me mua në studio. Faleminderit që më ftuat. Por përpara se të diskutojmë më gjerësisht për këtë temë, unë ju ftoj që të ndjekim një insert ulëmtues e më pas rikthehemi në studio. Në një ceremoni të zhvilluar në ambientet e kryeministrisë në qershor të vitit 2021, Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë njoftoi hapjen e një ankandi hibrid për ndërtimin e parçeve të prodhimit të energjisë nga era. Përveç publikimit të termave ekonomik dhe të mbështetjes, në ndihmë të zhvilluese u vendos edhe një studim i porositur nga Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë dhe i mbështetur nga qeveria zviceriane, që tregonte zonat e ndaluara për zhvillimin e këtyre projekteve, duke theksuar se asnjë prej tyre nuk do të lejohet brenda këtyre kufive. Diçka shumë e rëndësishme ka ndodhur këtë radhë, ndryshe nga gjithë herët e tjera, një bashkëpunim të shkëlqyer me SECO-n dhe me mbështetjen e ambasadës zviceriane këtu në Tiranë, ne kemi zhvilluar një studim të mirëfillt, i cili sot do të vendoset në dispozicion të gjitha kompanive të cilat do duan të investojnë në sektorin e energjisë eolike dhe do të marrin pjesë në këtë ankand. Ky studim jep në mënyrë të qartë të gjitha zonat e mbrojtura në të cilat nuk mund të ndërtohen parqet eolike. Por, pavarësisht studimit dhe qëndrimeve për të ndaluar zhvillimin e këtyre projekteve që në fazën e aplikimit, të dhënat e mbledhura nga emisioni Ekoskaner tregojnë se tashmë Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë ka pajisur me miratim paraprak një sër projektesh për ndërtimin e impianteve të prodhimit të energjisë nga era në zonën e gadishullit të Karaburunit, që gëzon statusin rezervat natyror i menaxhuar, e ku zhvillimi i këtyre projekteve është i ndaluar. Ndërkohë që edhe studimi realizuar nga vetë Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë e klasifikon gadishullin e Karaburunit si zonë të ndaluar për ndërtimin e centraleve të prodhimit të energjisë nga era. Në këto kushte, ekspertët flasin për rrezikun që i kanë ngjitur të vlerave natyrore të zonës, por edhe krijimin e një precedenti të rrezikshëm për imazhin e energjisë së erës, që gjithsesi është domosdoshmëri për diversifikimin e burimeve të prodhimit të energjisë. Era është burimi pashfrytzuar ende në vendin tonë për gjenerimin e energjisë, ndërkohë që sipas dënave zyrtare nga enti regulatori energjisë, mbi 97% e energjisë prodhohet nga hidrocentralet. Vërësia e lartë nga uji bën që në periudha thatësirash të shpenzohen miliona euro për blerjet e energjisë nga importi, ndaj prej kohësh kërkohet diversifikimi burimeve të rinovueshme për prodhimin e energjisë, ku përfshin centralet fotovoltaike dhe ato eolike. Këto alternativa përkrahen edhe nga ekspertët e mjedisit, të cilët e shikojnë si një formë edhe për ruajtjen e lumenjve që aktualisht janë të mbishfrytzuar për hidrocentrale. Në fakt, ne kemi kohë që si shoqëri civile që kërkojmë diversifikimin e energjisë, pra duke parë që sot Shqipëria varet 100% nga hidroenergjia, gjithmonë ne kemi kërkuar që të vinë alternativat e tjera. Aktualisht ekzistojnë një sër aktesh ligjore që synojnë stimulimin e investitorëve në fushën e energjisë së erës, teksa Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë ka intensifikuar fushatat promovuese, çka është reflektuar dhe në një numër të konsiderueshëm aplikimesh nga ana e kompanive të interesuara. Sipas dhënave zyrtare nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë, në 5 vitet e fundit pranë këtij dikasteri janë bërë rreth 30 kërkesa, ndërkohë që 21 prej tyre kanë vijuar procedurat për pajisjen me miratimet paraprake dhe përfundimtare. Por të dhënat e vënë në dispozicion të Ekoskaner, nga ky dikaster tregojnë se 7 projekte me fuqi totale të instaluar për 35 megavatorësh që kanë marrë miratimet paraprake, ndodhen brenda rezervatit natyror të menaxhuar të gadishullit të Karaburunit, ku zhvillimi i tyre është i ndaluar. Sipas ligjit për zonat e mbrojtura, në zonat që gëzojnë këtë kategori mbrojtje, nuk lejohet shfrytëzimi dhe zënë e zonës me aktivitete që bien ndesh me qëllimet, për të cilat ajo është marrë në mbrojtje apo aktivitete që sillin ndryshimin e gjendjes natyrore të rezervave ujore, burimeve, liçeneve dhe sistemeve ligatinore.
projekte të cilat quhen infrastrukturore, të cilat quhen infrastruktur gri ose infrastruktur solide që ka përdorimin e materialeve të përhershme, janë të ndaluar në çdo lloj kategorie zonë të mbrojtur. Qoftë kjo kategoria 6 që është rezerva e resurseve, qoftë kategoria e parë që është rezerva distrikt. Pra në të gjitha këto zona të mbrojtura, me përjashtim të rasteve të jashtëzakonshme me leje të Këshillit Kombëtar të Territorit që ka një procedurë shumë të thelluar dhe të avancuar, ti nuk mund të ndërtosh infrastruktura gri. Ndalohet çdo lloj ndërtimi infrastrukturës gri, ku përfshihen rrugë, autostrada, aeroporte, ndërtesa, çdo lloj strukture solide e cila është e përhershme dhe jo e përkohshme. Por përveç ligjit edhe vetë studimi realizuar nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë e klasifikon këtë zonë si të ndaluar për zhvillimin e centraleve eolike. Sipas dokumentit është bërë një analizë e përgjithshme e territorit shqiptar për të treguar zonat e përshtatshme, si dhe zonat e papranueshme për zhvillimin e projekteve të energjisë së erës, të përcaktuara si të kufizuara ose zonat të ndaluara. Një prej dimensioneve të analizuara në këtë studim është edhe ai midisor, përmes një grupi indikatorësh që përmbledh karakteristika dhe vlera të ndryshme midisore që gjenden në zonën e studimit, por të paktën 5 prej tyre që janë shpendët, zonat e mbrojtura, habitatet kritike, kufizimi me zonat e mbrojtura, por edhe georeziqet. Gadishulli i Kareburunit përfshihet në zonat e ndaluara. Në një përgjigje me shkrim, Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë i tha Ekoskanerit se miratimi paraprak jep vetëm të drejtën për të bërë matje dhe studime më të thelluara në zonë dhe për plotësimin e gjithë dokumentacionit të nevojshëm ligjor. Sqarojmë se projektet eolike në Karaburun janë të pajisur vetëm me miratimin paraprak nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë. Dhe këto subjekte kanë të drejtë vetëm të bëjnë studime më të thelluara për sa i përket potencialit energjetik që nuk përfshin asnjë punim ndërtimor. Këto subjekte nuk do pajisen e miratim përfundimtar nëse nuk paraqesin një dokumentacion mjedisor të miratuar nga institucionet përgjegjëse mjedisore në vend. Gjithsesi mbetet e paqartë se përse këto subjekte duhet të realizojnë studime të mëtejshme dhe të vijojnë pajisjen me leje të nevojshme, për sa kohë kjo zonë është klasifikuar si e ndaluar për ndërtimin e implanteve eolike. Kjo është për të ardhur keq në fakt që pavarësisht edhe kur kemi dokumenta shumë të mirë dhe kur kemi ligje shumë të mira, gjithmonë çalojmë tek pjesa e zbatimit. Dhe kjo na e bën jetën më të vështirë ne si shoqëri civile, ekspertëve, njerëzve, banorëve, na e bën jetën më të vështirë pasi ne nuk mund të kundërshtojmë qoftë me anë të protestave, qoftë me anë të proceseve gjyqësore, çdo projekt i cili shkon në kundërshtim me ligjin. Pra këto projekte thjesht nuk duhet të planifikohen dhe nuk duhet të ndodhin. Pra nuk duhet që ne të na vëmë para një pozite kaq të vështirë që të jemi në kundërshtim të projekteve që quhen zhvillimore, por që në të njëjtën kohë vinë në kundërshtim me vetë rregullat që institucionet kanë vendosur dhe ligji përcakton. Gadishulli i Karaburunit mori statusin rezervat të natyrori menaxhuar në vitet 90. Ndërsa sipas ekspertëve është një nga zonat më të vjetra të mbrojtura në vendin tonë. Parku i Karaburunit është ndoshta nga zonat e fundit të mbrojtura që ndodhen në pjesën e Bregdetit, e cila është pothuajse tërësisht e virgjër. Është një zonë të cilën mungojnë komplet ndërtimet urbane, ndërtimet me beton, me struktura solide, dhe është një zonë që ndër shekuj ka qenë e përdorur vetëm në mënyra tradicionale nga banorët e zonës, kryesisht për aktivitetin e blegtorisë. Kjo gjë ka krijuar një ekosistem të jashtëzakonshëm ku ndërthuren habitatet malore, kodrinore, malore me pjesën e habitateve detare dhe bregdetare. Më tej, në vitin 2010, për tej vlerave të pjesës toksore të Karaburunit, është shpallur dhe parku detar Karaburun Sazan, i cili është parku detar i vetëm që kemi ne sot dhe ka statusin e parkut kombëtar, pra është kategori më lartë, është kategoria e dytë të zonave të mbrojtura. Dhe së bashku dhe me parkun kombëtar të Llogoras, rezervatin natyror i menaxhuar i Karaburunit dhe parku detar Karaburun Sazan përbëjnë një nga komplekset e zonave të mbrojtura më të mira të vendit tonë. Ndërkaq, profesor Ferdinand Bego, nga Fakulteti i Shkencave të Natyrës, thotë se aktualisht ekzistojnë plane që synojnë krijimin e një parku toksor më të madh. Për momentin ju dini që Llogaraja është park kombëtar, ndërkohë që Karaburuni ka statusi bashkë me Zakonalin dhe Ravenën si park natyror ose rezervat natyror i menaxhuar. Dhe ne kemi kërkuar që kjo njësi gjeografike vendoset brenda të njëjtit
status si park kombëtar dhe të unifikohet me parkun kombëtar detar të Karaburun-Sazanit. Por ekspertët thonë se impakti nga ndërtimi centraleve të erës në këtë zonë do të jetë i madh. Ndërtimi i parqeve eolike, edhe pse në pamje të parë mund mos duket si me ndonjë impakt madhor, ka në fakt një impakt i jashtëzakonshëm, sidomos në pjesën e shpendëve. Karaburuni ndodhet më në mes të korridorit të migrimit të Adriatikut lindor, ku si në pranverë dhe në vjesht aty fluturojnë me mira shpend në pjesën e rrugtimit të tyre për në jug apo për në veri, respektivisht sipas stinës së migrimit. Dhe vendosja e mullinjve të vazhdueshëm të erës do të përbënte një barrierë të jashtëzakonshme për këtë rrugë migrimi. Por nuk është vetëm kaq. Që të ndërtohen ato mullime erë, normalisht kërkohet që të zihet një sipërfaqe toksore e caktuar. Pra hiqen habitate natyrore dhe kthehen në habitate me ndërtime permanente solide. Që të çohen ato mullime erë te kreshtat e maleve duhen hapur rrugë të reja. Dhe kjo pjesa e rrugëve të reja është një impakt tjetër jashtëzakonshëm që shkaktohet në zonë. Duke u hapur një rrugë re, ti nuk çon vetëm mullin me erë aty, por ti mund të facilitosh vajtjen dhe të shumë brakonierve, gjuetarëve të paligjshëm, të cilët mund ta kenë më të lehtë aksesin në zonë, dhe pra mund ta kenë më të lehtë vrasjen e kafshëve dhe shpendëve që jetojnë në atë zonë. Ti i hap rrugën prerësve ilegal të pyjeve, të cilët sërish e kanë më të lehtë për të vajtur në zonë, pasi mund të përdorin infrastrukturën e krijuar nga hapja e këtyre rrugëve. Pra është një impakt kumulativ i jashtëzakonshëm, i cili duhet të ndodhë në zona në të cilët ky impakt është sa më minimal. Në zona të mbrojtura nuk duhet ndodhë një zhvillim i tillë. Por përveç këtyre impakteve negative, ekspertët paralajmërojnë krijimin e një precedenti të rrezikshëm për imazhin e energjisë së erës, që është një domosdoshmëri për diversifikimin e burimeve dhe prodhimit të energjisë në vendin tonë. Energjia e erës konsiderohet si një energji e mirë, e rinovueshme, dhe ne e promovojmë fuqizimin e kësaj energjie në prodhimin e përgjithshëm të energjisë së vendit tonë. Megjithatë, duhet bërë një kujdes i jashtëzakonshëm se ku ndërtohen këto parqe. Nëse ne i vendosim mullinjt e erës në zonat e mbrojtura, ti ke rregulluar nga njëri aspekt, pra duke rritur prodhimin e energjisë rinovueshme, mirëpo ke prishur nga aspekti i ruajtjes së natyrës. Ndaj duhet bërë shumë kujdes se ku ndërtohen këto parqe, në mënyrë që ato gjëra që ne mund i promovojmë si të mira të energjisë së erës, të mos shkaktojnë dëme në aspekte të tjera. Në të njëjtën linjë është edhe profesor Bego. S'ka dyshim që ne jemi për një diversifikim të burimeve të energjisë. Shqipëria ka nevojë për ta bërë një gjë të tillë. Kemi dekada që flasim për një gjë të tillë dhe ka ardhur pikërisht momenti që tashmë Shqipëria të zhvillojë edhe këtë pjesë të energjisë, kurse janë parqet eolike dhe ato diellore, me qëllim që të balancojë nga njëra anë resurset për energji elektrike dhe nga ana tjetër për të gjetur balancën e duhur midis asaj që themi të përdorim, të zhvillojmë dhe asaj që duam të ruajmë. Në qoftë se ata e kanë marrë vendimin dhe duan të ndërtojnë në Karaburun, vërejtja ime e parë është po pse në Karaburun? Sepse Karaburuni ka një status ligjor dhe uzusi parashikon qartë me fjalë që e para gjë që duhet bërë është shmangja e ndërtimit të një parku të tillë pikërisht në një vend ku dëmton më shumë. Pra, a është ky vendi më i përshtatshëm brenda asaj hapësire kur ne kemi plane për ndërtuar aty ose për ngritur aty një park kombëtar që do të njësohet, bashkohet me atë që quhet park kombëtar detar, Karaburun-Sazan. Ndërkaq, ekspertët e mjedisit argumentojnë se kjo është një situatë ngjashme me atë të ndërtimit të heceve, ku investitorët shinjestruan dhe më pas dëmtuan shumë zona të mbrojtura përmes ndërtimit të këtyre veprave gjeneruese të energjisë. Në gjithë Shqipërinë kemi më shumë se 700 hidrocentrale, të cilat praktikisht prekin çdo përrua, çdo lum në Shqipëri. Sigurisht që nuk i kanë shpëtuar dhe zonat e mbrojtura, parqet kombëtare. Kemi rastin e Valbonës, që është një nga rastet të dhimbshme për sa i përket ndikimit që këto projekte kanë pasur në ekosistemin e saj. Pra, flitet për hidrocentrale brenda një parku kombëtar, një lumi i cili jep jetë të gjithë zonës së Alpeve. Flitet për hidrocentrale në parkun e Zallxhoçaj, në Shebenike, Blanicë, e shumë të tjera, të cilat jo vetëm kanë një ndikim shumë të madh në mjedis, pra në këto ekosisteme që janë ekosisteme të brishta, pra janë ekosisteme që duhet të ruhen për unicitetin që kanë,
Nga ana tjetër, shkaktojnë dhe shumë dhe probleme sociale. Minojnë edhe potencialin për zhvillimin e turizmit në zonë. Minojnë mënyrën e jetesës banorëve të cilët e kanë lidhur jetën me mira vite pranë atij lumi. Në këto kushte, ekspertët thonë se institucionet nuk duhet të bëjnë të njëjtat gabime, ndërsa nga ana tjetër duhet të zbatojnë ligjin. Apeli është shumë i thjeshtë. Zbatoni ligjin. Ligji për zonat e mbrojtura është shumë i qartë në atë çka lejon dhe çka nuk lejon të zhvillohet në zonat e mbrojtura. Duhet që të vendosin disa vija të kuqe. Dhe vija e parë kuqe është jo të përsërisin gabimet e mëparshme. Që do të thotë jo në zonat e mbrojtura. Kjo më lë të kuptoj që ende ndjeshmëria e qeverisë shqiptare dhe qeverive të mëparshme shqiptare për mjedisin është shumë e ulët. Dhe ne nuk po kuptojmë ende edhe pas kaq vitesh që të ndërtosh qoftë energji të pastër. Nuk është se nuk ka ndikime në natyrë. Studimet tregojnë që ka ndikime në natyrë, ka të forta, ka në biodiversitet dhe që në informacion këto kosto duhen marrë në konsiderat që në momentin e dhënies lejes. Jemi rikthyer në studio, në fakt zonja Mahmutaj, sikurse e ndoqëm edhe në insert, janë një sër miratimesh paraprake të dhëna nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë për zhvillimin e impianteve eolike pikërisht në gadishullin e Karaburunit që gëzon një status mbrojtje. Si e konsideroni këtë fakt? Përshëndetje Ola, fillimisht për gëzime për zgjedhjen e temës dhe për trajtimin e temave po kaq të rëndësishme aq edhe delikate. Është për të përgëzuar nisma e diversifikimit të burimeve energjetike në vend. Sigurisht burimet janë të shumta, në të njëjtën kohë duhet nxitur akoma më shumë vëmendje për ruajtjen e vlerave natyrore. Çfarë do të thotë diversifikimi i burimeve të energjisë? Do të thotë diversifikimi burimeve natyrore, nga mund të përfitohet energjia elektrike. Megjithatë, burimet natyrore në të njëjtën kohë edhe duhen ruajtur. Një nga këto vlera të mëdha ruajtje kryesisht fokusohet në ato që neve quajmë rjeti zonave të mbrojtura, ku bën pjesë edhe gadishulli i Karaburunit. Sigurisht që nuk jemi fanse të ndërtimit në zonat e mbrojtura. Sigurisht që gadishulli i Karaburunit ka më shumë vlera të tjera sesa për të qenë baza e një burimi eolik. Megjithatë, shumë duhet bërë dhe shumë duhet kërkuar. Në fakt, jemi përballë faktit që është duke u shkelur ligji. Ligji i zonave të mbrojtura shpreh qartë që zhvillimi këtyre projekteve është i ndaluar në zonat që gëzojnë një status mbrojtje, por nga ana tjetër kemi edhe një studim të kryer nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë pikërisht me qëllimin e ndalimit të zhvillimit të këtyre projekteve në zonat të mbrojtura, pasi kemi qenë dëshmitar në vitet e kaluar që shumë projekte energjetike janë zhvilluar brenda këtyre zonave. Si konsideroni faktin që një dikaster i cili vetë ka hartuar një studim të tillë kaq të rëndësishëm që për hir të së vërtetës në vitet e kaluar ka munguar dhe ndërkohë po ky institucion e shkel duke lejuar, pra duke dhënë miratime paraprake për këto projekte. Realizimi i këtij studimi në fakt është një hap shumë avangardë shumë përpara i modeleve të qeverisjeve në vendin tonë. Pra paraprakisht vendimarrja nuk është mbështetur në studime të mirëfillta, sigurisht që ky studim i ndërmarrë dhe të gjitha vlerat që a i mbartë, jam për tu duar të rokitur. Në të njëtën ko, a i ngellet një studimi cili duhet të konsiderohet me po të njëtin vullnet si kundër është konsideruar kur është ndërmarë. Pra në vendimarje nuk mund të mbështetemi vetëm në ambicje dhe në dëshira për zhvillim, në vendimarje ne duhet të mbështetemi mbi balancat e ruajtjes. Studimi, unë nuk e kam parë të gjithin atë, me gjitha të nxjerë në pa disa element shumë të rëndësishëm dhe një nga pikat kyçe që a i nxjerë është pikërish respektimi i bazës ligjore për mbrojtjen e biodiversitetit dhe respektimi kufive të zonave të mbrojtura. Nëse studimi sugjeron qartë që zonat e mbrojtura nuk duhen prekur, me gjitha të sugjeron të një të nko zonat të tira shumë të mira për të ndërtuar parqe e rëllikje në Shqipëri, atëherë unë du të konsiderë. Do të konsideroja në vetvete një neglizhencë me shpresën që institucionet vendimarëse të mund të rikthehen punës së bërë pak muajve më parë me këtë studim.
për të folur pak më gjerësisht për eksperiencat e viteve të kaluar, sepse në fakt ende në Shqipëri burimi i erës është i pashfrytëzuar, ne nuk kemi impiante eolik të ndërtuar, por gjatë këtij 10 vjeçari, 15 vjeçari kemi një eksperiencë shumë të gjatë me burimet hidroenergjetike. Në eksperiencën tuaj, si kanë qenë praktikat e ndërtimit të këtyre projekteve energjetike brenda zonave të mbrojtura? Një mishmash i vërtet. Fatmirësisht, një zonë e mbrojtur është një sistem shumë interesant dhe kompleks, është një ekosistem. Dhe brenda saj ti mund të gjesh sikundër se zona shumë të virgjëra natyrore, zona shumë të mira target për shkencën, po mund të gjesh edhe zona të mrekullueshme për aktivitete rekreative, mund të gjesh zona shumë të mira për zhvillimin e fshatrave që ndodhen brenda atyre zonave. Pra duke qenë se është një kompleks i tillë, pavarësisht të gjitha elementeve, shfrytëzimi i burimeve ujore ndikon në të rësi. Çfarë do të thotë në zonat e mbrojtura? Në zonat e mbrojtura do të thotë që nuk preket vetëm një pjesë e shoqërisë, pra vetëm fshati apo vetëm banorët, por do të thotë që preket i gjithë ekosistemi jetësor i planetit Tokë. Në vendin tonë do të thotë i gjithë ekosistemi jetësor i një zonës ku është shfrytëzuar uji. Çfarë mund të them? Mund të them që lejet e hidrocentraleve, në fakt, janë një precedent që Shqeveria nuk duhet i marrë kurrësi për model. Është një proces i cili nuk ka pas kurfar studimi në vetvete, jo vetëm mjedisor, por edhe fizibilitet edhe ekonomik. Nuk ka pasur asnjë far studimi, pra edhe biznesmenët që kanë investuar në këtë lloj biznesesh, nuk e dim nëse kanë bërë balancën ndonjëherë të fitimit edhe të humbjes, duke qenë që burimi ujor është një nga burimet më delikate, më dinamike dhe më të paparashikueshme. Me krizën globale, ky do kthehet akoma në një element shumë më të diskutueshëm për sa i përket qëndrueshmërisë. Kështu që nëse i kthehemi vendimarrjes e hidrocentraleve, neve kemi arritur sot pas kaq vitesh, kemi arritur në një katrahur vendimarrëse, kemi arritur në një katrahur mjedisore, kemi arritur dhe në një sër çështje gjyqësore të hapura kundër qeverisë në vetvete, por kundër edhe investitorëve. Nëse duam që këtë lloj modeli vendimarrje ta ndjekim edhe për burimet e tjera, atëherë unë mendoj që pak i ngelet vendit për të quajtur fitimtar në sektorin e prodhimit të energjisë. Po nëse do të flasim edhe për konfliktet që kanë lindur në projektet hidroenergjetike dhe që mund të jenë të ngjashme edhe për impiantet eolike për të cilat ne do diskutojmë, si ka qenë reagimi i banorëve, pra pikërisht kur janë njoftuar që këto projekte do të ndërtohen pranë zonave të tyre që në një farë mënyrë shfrytëzojnë lumin, por edhe burimet e tjera natyrore që ju përmendët? Ajo që do sillja unë në vëmendje këtu është pikërisht ky element i njoftimit të banorëve. Përgjatë projekteve hidroenergjetike, banorët nuk janë njoftuar në njëherë, ato thjesht kanë parë ndërtimin e hidrocentraleve dhe kanë vuajtur pasojat e mungesës së ujit në jetën e tyre blektorale apo dhe në jetën e tyre familjare. Kjo është një shok i vërtet dhe në fakt shkon përkundrejt të gjithës bazës ligjore që fatmirësisht Shqipëria e ka të transpozuar. Ne jemi një shtet demokratik dhe në bazën tonë ligjore neve duhet të pyesim qytetarin për vendimarrjen. Pra, kjo është anashkaluar gjatë periudhës së vendimarrjes kur flasim për hidrocentralet, ndërkohë që nuk duhet të ndodhë me parqet eolike. Sigurisht që këto dy lloj investimesh kanë tagër kryesor prodhimin e energjisë, mirëpo shfrytëzojnë burime të ndryshme, secila me specifikat e tyre. Nëse argumentat për të shfrytëzuar zonat e mbrojtura janë se ato janë larg zonave të banimit, ky është një argument shumë i dobët dhe i paqëndrueshëm. Pse? Sepse lidhet me atë që ka thamë në fillim. Zonat e mbrojtura dhe natyra është një ekosistem ndërvarësie. Nuk mund të ndërtosh diku dhe të presësh që ndikimi të jetë vetëm aty ku ti ndërton. Jo, të preki shumë më shumë. E qartë. Dhe në fakt të rikthehemi tek pjesa e impianteve eolike, aktualisht jemi në fazën që këto projekte janë, ose më saktë kanë marrë miratimet paraprake. Dhe normalisht do duhet që të kalojnë edhe një sër procedurash të tjera, duke shkuar edhe tek Agjencia Kombëtare e Mjedisit, por edhe Agjencia Kombëtare e Zonave të Mbrojtura. Në këndvështrimin tuaj, cili duhet jetë qëndrimi këtyre institucioneve, edhe pse eksperienca ka treguar që shpeshherë ato kanë leju
krijuar zhvillime të projekteve të ndryshme brenda zonave të mbrojtura. Ajo çka është e çuditshme në këtë lloj historish në vendin tonë që janë të vetmet e janë të paktat, është që nuk ka një dialog ndërinstitucional prej fillimit. Pra për mua ende është e paqartë çfarë do të thotë është marr vendimi dhe duhen pyetur dhe këto dy institucione. Jo, kjo nuk qëndron kështu dhe nuk duhet të jetë kështu. Për mua ajo që duhet të ishte ishte që institucionet përgjegjëse janë takuar, kanë diskutuar me njëri tjetrin dhe kanë vendosur këtë për këtë lloj arsyesh. Dhe sigurisht që nuk janë vetëm ato që vendosin kur bëhet fjalë për zonat e mbrojtura. Kur bëhet fjalë për zonat e mbrojtura, ka institucione respektive për ruajtjen e biodiversitetit, për studimin dhe për monitorimin. Janë akademikët, të cilët në këtë vend asnjëherë nuk konsiderohen pavarësisht se e ngrejnë zërin. Dhe duhet të konsiderohen janë ata të parët. Në të njëjtën kohë, përveç këtij grupi kaq të madh, janë të gjithë ato palët e interesuara, sidomos për zonat e zhvillimit në brenda zonave të mbrojtura. Pse e them këtë? E them këtë sepse prej vitesh neve mburemi për rritje të turistëve. Mirpo harojmë një gjë. Kush është atraksioni kryesor i vendit tonë për turizmin? Kush? Në fakt është pikërisht turizmi. Është pikërisht natyra. Natyra, biodiversitetit, dhera dhe gjithë këto. Pra pikërisht prej këtij atraksioni neve kemi rritje të madhe turizmi, ndërkohë që duam të zhvillohemi për çfarë? Në drejtim të turizmit, dhe pse duhet ta kemi këtë gjë? Që të rrisim turistët. Pra e gjithë fondet e të ardhurat e vendit tonë dhe strategjia e zhvillimit mbështetet në turizmin. Por nëse ti këtij turizmi i zhduk burimin kryesor të atraksionit, që është bukuria natyrore, reljevi, natyra, aeri i pastër, peisazhi i këndshëm, të gjitha këto biodiversiteti, larmia e llojore e shpendëve e bimbe, nëse këto zhduken, cila do jetë atraksioni i Shqipërisë? Unë mendoj që shumë pak ka. Dhe në fakt, mendoni edhe ju si shumë ekspertë të tjerë edhe të huaj që Shqipëria mund t'ju ofrojë turistëve të huaj vetëm natyrën? Është kjo që sapo thatë në fakt, por... Unë mendoj që në pjesën më të madhe Shqipëria mund t'ju ofrojë vetëm natyrën. Dhe kjo natyre kombinuar pasaj me traditën dinamike, me periudat e tranzicionit, kombinuar me kulinarinë e cila po ecën në drejtimin e vetë, e bëjnë Shqipërinë unikale. Kjo është ajo që mund t'i ofroj, shtu mendoj. Kemi edhe një halk tjetër që janë pikërisht investitorët. Është e vërtet që qëllimi i një biznesi janë përfitimet financiare, por nga ana tjetër kemi edhe këtë tendencën që shumë prej investimeve që në fazën fillestare planifikohen pikërisht brenda zonave të mbrojtura. A keni ju një apel për pjesën e investitorëve, sepse edhe ata më pas mund të përballen me pasoja gjatë zhvillimit të projektit? Cila duhet të jetë qasja e biznesit? Unë mendoj që qasja e biznesit pikë së pari duhet të jetë në qëndrueshmërinë e biznesit të vetë. Qoftë ekonomike, qoftë edhe në imazhin që ai lë. Sigurisht që imazhi i një biznesi ndikohet ndërkohë që figura shumë të shquara të biodiversitetit, të mbrojtjes së natyrës, por ama edhe të zhvillimit të qëndrueshëm në vend dalin kundër një investimi. Pra nuk bëhet fjalë vetëm për investimin konkret, por bëhet fjalë për imazhin e një kompanie të gjithë. Është shumë mirë qoftë në nivel ndërkombëtar, po ashtu gjithashtu kombëtar dhe vendor, që një biznes të shkojë krah për krah me strategjitë e zhvillimit të vendit. Ajo që është paradokse është që ndoshta biznesi shkon krah për krah me vendimarrjen, por vendimarrja nuk shkon krah për krah me strategjitë e veta dhe me ligjet e veta. Kështu që apeli që unë apelin, do shta jo drejt për drejt një apel për bizneset, sepse nuk është një tagër që më takon, por ajo që do thoja unë për bizneset është që nëse do mendoni në mënyrë më të qëndrueshme për imazhin dhe për fitimet e tyre, atëherë sigurisht që duhet të konsideronin mekanizmat edhe të gjithë parimet e zhvillimit të qëndrueshëm të një vendi. Nëse vendi ku ti investon i përkrah këto, atëherë dhe biznesi yt është më i qëndrueshëm edhe më i suksesshëm. Jemi në minutat e fundit në fakt dhe do doja të ndaleshim ndoshta jo tek apeli sikur se përmendit ju, po tek një kërkesë drejtuar institucioneve, duke qenë para faktit që të paktën fatmirësisht për projektet për ndërtimin e implanteve eolike ende nuk kemi të nënshkruara kontratat të mirëfillta që në rast se zhbëhen mund të kthehen edhe në pasoja për shtetin shqiptar. Cila është kërkesa juaj? Kërkesa ime e parë është bashkëpunoni me njëri tjetrin, respektoni mjedisin dhe burimet natyrore. Por mbi të gjitha, lexoni ligjet tuaja dhe zbatojeni ato. Zoja Mahmuta, ju falenderoj që ishit me mua në studio. Faleminderit, Ola.
Ju falenderoj dhe ju të nderuar teleshikuesi në ndojshët dhe ju le takim në emisionet të tjera me të tjera çështje të nxehta midisore.